Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian Viola von Kramon në një intervistë për gazetën Serbe Nova ka përsëritur se tashmë janë skicuar disa nga masa ndëshkuese ndaj Serbisë për shkak dyshimeve se është përfshirë në sulmin terrorist 24 shtatorit në Banskë të Zveçanit, komunë banuar me shumicë serbe në pjesën veriore të Kosovës. Nuk mund të jap detaje sepse është ende konfidenciale dhe diskutimet janë në vazhdim. Megjithatë, atë që kam thënë për disa media më herët, mund ta konfirmoj tani. Masat janë vërtet në tavolinë dhe topi është në fushën e Serbisë. Kanë lëvizuar edhe deputeta gjermane. Ajo ka theksuar se vendosja e masave ndëshkuese ndaj Serbisë varet nga bashkëpunimi i plot dhe i pakushtëzuar i presidentit serb Aleksandar Vučić në kryerjen e hetimeve në lidhje me sulmin terrorist në Banjsk, ndonse qeveria e Kosovës ka prezantuar në bazë ditore materiale që implikojnë shtetin serb në sulmin armatosur. BE-ja ka afërsisht dy pika kryesore për Serbinë, paratë dhe regjimin e udhëtimit pa viza për qytetarët serb. Rivendosja e vizave do të prekte më së shumti qytetarët e thjeshtë, kjo është arsyeja sepse në përgjithësi jam kundër, deklaroi von Kramon. Politikanja gjermane e cila kishte vizituar pjesën veriore të Kosovës në kohën kur ekzekutivi kosovar vendosi të dërgojë zyrtarë shqiptar legal, ndosë jo legjitim, në objektet komunale pas zgjedhjeve të jashtëzakonshme në Mitrovicë, Veriut, Zveçan, Zubin Potok dhe Leposavić, nuk është e befasuar me sulmin terrorist, por me shkallën e tij. Ka ende shumë pyetje për përgjigje. Çfarë ka ndodhur konkretisht, si ka mbërritur në Veri, kjo sasi mjetësh është blindur me armatim dhe pajisje ushtarake. Ku qëndron pas kësaj dhe cilat grupe kriminale fshihen ende atje? A është i mundur ky lloj veprimi, paqë në dieni apo edhe pa ndihmuar autoritetet serbe? Nuk kemi ende qartësi.